Atëherë, sikurse ju njoftova dhe në fillim të këtij edicioni, me mua në studio është Arber Zaimi, këshilltari politik i kryesisë Vetëvendosjes. Mirë se erdhët, zoti Zaimi. Mbrëmje, faleminderit për ftesën. Në vazhdën e disa zhvillimeve brenda Lëvizjes Vetëvendosje është dhe largimi më i fundit ai i Shpend Ahmetit, kryetari i komunës Prishtinës, një personazh me peshë, le të themi, në Vetëvendosje. Keni pasur një qëndrim natyrisht zyrtar në faqen tuaj të Facebookut dhe në rrjetet sociale, por cili është qëndrimi i Vetëvendosjes dhe si po e kaloni këtë moment? Po, kjo gjë ka ndodhur 2 ditë të fundit, domethënë është diçka që sapo ka ndodhur, ne kemi reaguar me zhgënjim, nuk mund të them që nuk kemi zhgënjur nga kjo që ka ndodhur. Megjithatë, Lëvizja Vetëvendosje do të marrë vendimin e saj me forumet e saj demokratike, në Këshillin e Përgjithshëm, për të parë se si do të vazhdojë ta trajtoj marrëdhënien e saj me komunën e Prishtinës të drejtuar nga zoti Ahmeti, sigurisht tek aktivistët edhe te antarët e Vetëvendosjes gjithësisht ka një ndjenjë të zhgënjimit nga zoti Ahmeti, i cili më përpara ka dhënë siguri të plota se do të vazhdojë me Vetëvendosjen. Madje është, si më thonë, është betuar disa herë, për shembull, fjala vjen para varrit të ndjerit aktivistit Astrid Dehari, është betuar që nuk do ta lëmë Vetëvendosjen kurrë kështu me radhë, dhe kjo ka qenë një lloj sigurie që aktivistët i kanë nxitur të punojnë edhe me vetë sakrifikim fushat. Ka qenë një fushat shumë e vështirë, fushata e dytë e zotit Ahmeti, e cila u fitua me shumë pak vota në balotazh. Megjithatë, aktivistët tani ndjejnë veten sigurisht prermbes, kështu që ka zhgënjim tek aktivistët. Si do të reflektohet kjo? Mendoj që secili e shpreh një farë indinjate në mënyrë të pafiltruar në rrjetet sociale. Kjo është një nga efektet e rrjeteve sociale, pajtojme apo s'pajtojme, mua nuk më pëlqen shumë, po shprehet i indinjata dhe në mënyrë të tillë. Por nga ana tjetër, sigurisht do të marrim edhe ne vendimet tona si lëvizje, këshillin tonë të përgjithshëm, se çfarë do të bëjmë. Tani gjendemi para 2 mundësive, ose do të vazhdojmë si koalicion me zotin Ahmeti, ose do të tërhiqemi nga dhe do të jemi opozitë e zotit Ahmeti. Kjo i takon organeve të lëvizjes që ta marrë vendimin. Po pse zoti Ahmeti ka qenë se nuk e di mirë si mund të funksionojë në një moment të tillë. Ai vërtet është person fizik juridik më vete, po ai ka përfaqësuar Vetëvendosjen, pra votat i ka marrë për që në atje ku është në emër të lëvizjes tuaj. Kështu që në një rast të tillë si do të interpretohet? Çështja është që pas zgjedhjeve, prej kur u ndan drejtoritë e komunës Prishtinës, madje një antar i Vetëvendosjes që Shpend Ahmeti, që studion aktualisht në Amerikë, e kishte bërë dhe paraqitjen grafike prej mandatit parë në mandatin e dytë, edhe në ndarjen, le të themi, buxhetore të drejtorive apo të ekzekutivit të komunës Prishtinës, neve vëmë re një ulje të përgjegjësive që jepeshin Vetëvendosjes, një ulje tepër e madhe, ndërkohë që në plan të parë në komunë Prishtinës me drejtoritë e mandatit dytë, ka kaluar Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, e cila ka qenë një parti e cila nuk ishte as në koalicion me zotin Ahmeti, pra ka qenë koalicionin kundërshtar. Megjithatë, ai ka dhënë asaj partie një pjesë më të madhe të ekzekutivit, kështu që ne kemi vënë re një lloj distancimi, le të themi, por nuk kemi pritur që ai do të dilte. Në këtë moment ku jemi, zoti Ahmeti sigurisht ka disa drejtorë të Lëvizjes Vetëvendosje në komunën Prishtinës dhe duhet marrë një vendim se si do të vazhdojmë. A do të vazhdojmë këta drejtorë të jenë pjesë atij ekipi, a do të vazhdojë Vetëvendosja të jetë pjesë atij ekipi? Sigurisht neve, edhe nëse dalim në opozitë, edhe nëse vazhdojmë të jemi pjesë atij ekipi, do të marrim disa, le të themi, vendime që janë të rëndësishme për vazhdimin. Deri tani folëm pak, kuptova në përgjigjen e parë ndjeshmërinë e aktivistëve, përgjigjja e dytë ishte teknikalitet. Politikisht nuk e nuhatët, dhe përse politikisht është ndarë Shpend Ahmeti nga ju? Politikisht e lëmë njane dhe folklorin edhe ndjeshmërinë e gjitha. Pavarësisht, nuk besoj që kemi diskutuar njërë për folklorin. Jo, flasim më politikë. Mendoj që politikisht duhen diskutuar 2 aspekte. Është një kuptimi përgjithshëm i politikës që ka të bëjë me planin për të marrë pushtetin, dhe një kuptim më specifik i politikës, që le të themi është dhe kuptimi Vetëvendosjes për politikën, që ka të bëjë me çfarë do të bësh me pushtetin, që janë idet politike të një subjekti. Unë mendoj që deri tani ne nuk, jo mendoj, kjo është fakt publik, ne deri tani nuk kemi lexuar ndonjë ide alternative, apo nuk kemi dëgjuar të shprehur në një ide alternative as nga zoti Ahmeti, as nga të dorëhequrit e tjerë, po e kuptoj. Ajo është aty pastaj hym te folklori i ndjenjave, nuk e gjeja më veten. Unë mendoj që në politikë pavarësisht ndjesive, njerëzit çojnë përpara disa ide ose ndalin disa ide që i quajnë të rrezikshme.
Kështu që në këtë rast unë pres që të lexoj për çfarë idesh alternative po dalin që nuk i pranoj vetëvendosja. Nuk i shoh që të kenë kontribuar më përpara me ide të cilat nuk janë pranuar, por nuk i shoh as tani që të kontribuojnë me ide të tjera. Pra, në këtë aspekt unë nuk e shoh si ngjarje politike këtë që ndodhi. Nëse flasim për arritjen e pushtetit, unë mund të them që fitoria sigurisht ka një kontribut në Prishtinë, zoti Ahmeti, të madh dhe të pamohshëm, por është një fitore e cila është ndërtuar mbi buxhetin e ndarë nga Lëvizja Vetëvendosja për fushat, mbi ngritjen e fondeve që është bërë për ta buxhetuar të fushat, mbi angazhimin e mirë aktivistëve kështu me radhë. Pra, le të themi që nuk fitohet vetëm dot ajo. Disa thonë që vetëvendosja nuk ka fituar kurrë më përpara pa Shpend Ahmetin. Mirë, po nga ana tjetër, ata duhet edhe ta dinë që vetëvendosja për herë të parë në Prishtinë ka kandiduar me Shpend Ahmetin. Pra se ka provuar më përpara për ajo mbetet për të parë çfarë do të ndodhë në të ardhmen. Unë nuk besoj që këta që po dalin e dëmtojnë elektoralisht vetëvendosjen, pra po flasim për pushtetin në të ardhmen. Pse e them këtë? Sepse e shoh që po të kishim pasur pesh tek antarët e vetëvendosjes, te votuesit e vetëvendosjes, do të kishin hyrë në procese të brendshme zgjedhore. Këta thonë që nuk do të fitonin përballë Albin Kurtit. Në rregull, unë e kuptoj këtë si një lloj perceptimi të fuqisë të Albin Kurtit. Mirë, po qoftë edhe 20% apo 30% sikur të merrnin, po të marrësh 20% përballë një kandidati, ti je në gjendje pas zgjedhjeve të kushtëzosh të thua shiko, unë kam 20%. Këto janë idetë e mia, a pajtohesh me mua, përndryshe unë dal me këta 20%. Këta as këtë nuk e bën. Kjo tregon që nuk e kanë atë peshë. Dua të mbeten pak tek zoti Ahmeti sepse ishte një përfaqësues më i moderuar, i një politike vizionare, i përfaqësuesi një politike të paktën ne nga Shqipëria e lexonim kështu, më i artikuluar, edhe më tërheqës, le të themi si politikan flas. Çfarë ndau nga ju? Pse iku nga ju? Çfarë përgjigje keni? Më politike përgjigjen pra. Në letrën e tij, ai lë të thotë që ka disa ide të cilat nuk janë pranuar, edhe disa pakënaqësi të tilla. Unë pikërisht të pikpyetje po ngre. Cilat janë ato ide që nuk janë pranuar? Pra ju nuk e dini, nuk është se i ka shtruar dhe... Le të thotë që neve nuk jemi pajtuar me politikën e taksave të Lëvizjes Vetëvendosja. Ose ne nuk jemi pajtuar me politikën e Lëvizjes Vetëvendosja për bashkim kombëtar. Ose nuk kemi pajtuar në politikën për demarkacionin. Ne nuk e kemi, ende nuk e shohim këtë debat të zhvillohet. Sigurisht, njerëzit që po dalin, kjo duhet kuptuar nga pikvështrimi njerëzor, duhet justifikojnë daljen e tyre. Ata nuk mund të dalin dhe tonë po dalim kot. Ata po e justifikojnë daljen e tyre, duke sharë ata që mbeten. Kjo nuk është politike për mua, është emocionale, individuale, dhe unë nuk duhet të hyj në sharjen atyre që po dalin dhe të bëjë simetrike në kësaj. Politikisht ne ende nuk kemi një debat. Lëvizja Vetëvendosja është një lëvizje politike e cila është ndërtuar mbi disa premisa ideore, kur është ndërtuar, dhe kur ndërtohesh mbi premisa ideore, gjithmonë je i shoqëruar nga një jetë intelektuale brenda politikës. Jeta intelektuale nënkupton shtjellim të argumentave, shkrime, ligjërata e tjera. Këta persona duhet të shtjellojnë argumentet e tyre dhe idetë e tyre. Unë jo vetëm tani që nuk i shoh të shkruajnë, po unë ka kohë që këta që po dalin nuk i shoh të shkruajnë. Prej 3-4 vitesh. Pse nuk po shkruajnë ngrihet pyetja? Ndoshta nuk po shkruajnë sepse kanë frikë edhe vetë nga ajo që duan të thonë. Qartë. Megjithatë, i ka marrë një opinion zotit Buzhala të dedikuar për këtë bisedë në lidhje me largimin e Shpend Ahmetit dhe në lidhje pyetja e dytë është se cilët do të jenë përfituesit nga ky moment që po kalon Lëvizja Vetëvendosja. E ndjekim edhe kthehemi në studio për një opinion përbashkët. Si e komentoni largimin e Shpend Ahmetit nga Lëvizja Vetëvendosje? Largimi i Shpendit ishte akti i fundit në dramën ku është përfshirë Lëvizja Vetëvendosje. E kam thënë edhe herë të tjera, Lëvizja Vetëvendosje po e paguan çmimin e dëshirës së madhe për të fituar pushtetin pa i zgjedhur mjetet. Largimi i Shpendit dhe të tjerëve para tij është në një formë reaksioni zgjerimit të madh të Lëvizjes Vetëvendosje. Ka mundësi që një gjë e tillë nuk pranohet nga Lëvizja Vetëvendosje, por duhet të nënvizohet fakti që në zgjedhjet e fundit, Lëvizja Vetëvendosje u zgjerua në të gjitha drejtimet e mundshme, vetëm që të fitonte zgjedhjet, futi në radhët e saj islamist, të afërt me imamin radikal Shefqet Krasniqi, rasti i aderimeve në Prizren dhe rasti i kandidatit të Lëvizjes Vetëvendosje në Rahovec, futi në radhët e saj marksist-leninist dhe anarkist, siç është edhe rasti me kurteshët,
por edhe me degën e Tiranës, futi në radhët e saja edhe njerëz që e pranojnë shtetin e Kosovës dhe flamurin e saj, edhe të tillë që e djegin këtë flamur dhe që nuk pranojnë Republikën. Futi në radhët e saj njerëz që besojnë në ekonomi të tregut të lirë, edhe njerëz që besojnë në ekonomi të dirigjuar nga shteti. Futën brenda vetës njerëz që flirtojnë hapur me oligark, siç ishte rasti i Shpendit, edhe njerëz që kërkojnë dënimin me vdekje të oligarkëve. Me një fjalë, Lëvizja Vetëvendosje u zgjerua në të gjitha drejtimet, vetëm për të fituar zgjedhjet, me që dështuan të kapin qeverinë, filluan plasaritjet. Kuptohet, arsyetimet për ndarje janë të shumëllojta, por unë besoj që esenca e krizës është mungesa e një besimi në vlera pak a shumë të përbashkëta. Si është situata dhe konfigurimi politik në Kosovë pas kësaj çfarë ndodhi në Lëvizjen Vetëvendosje? Përfituesja kryesore e gjithë kësaj situate është Lidhja Demokratike e Kosovës, partia më e vjetër në Kosovë, e cila gradualisht po rritet e po zgjerohet, duke mos hequr dorë nga politikat e saja. LDK ka disa muaj që është opozita e vetme në kuvendin e Kosovës. Befasisht Albin Kurti edhe më tutje nuk po arrin që të rigjej hapësirën në raport me kryeministrin Haradinaj. Kurti ka qenë i egur dhe i pa kompromis me Thaçin, Mustafën dhe Veselin, derisa në raport me Haradinaj po komunikon me letra të hapura, me përplot kortezi, krejtësisht jashtë natyrës së tij. Në anën tjetër, përfaqësuesit e LDK-s po rezistojnë në mënyrë të suksesshme në kuvendin e Kosovës. Jemi sërish në studio, në fakt do doja të komentoja në pak a shumë përgjigjen e parë se si e komentoni largimin e Shpend Ahmetit nga Lëvizja Vetëvendosje. Zoti Buzhala tha kjo për shkak se në zgjedhjet lokale ju futët çfarë mundët në elektorat për të rritur pjesëmarrjen dhe për të rritur votat. Po, unë nuk pajtohem me etiketimet e zotit Buzhala, cilat janë etiketime që ai ka bërë dhe më përpara, dhe ai është në një farë mënyrë konsistent në etiketimet e veta. Disa nga personat që po dalin tani nga Vetëvendosja po shkojnë tek etiketimet e zotit Buzhala dhe po thonë filani kështu, filani ashtu. Mendoj që janë etiketime mendjeleta dhe pa bazë në realitet për shkak se në një farë mënyrë është zhvilluar një lloj gazetarie e sensacionit, ku thuhen fjalët shumë lehtë dhe pa u peshuar. Zoti Kurteshi që u përmend aty për shembull, ka ardhur në Vetëvendosje menjëherë pasi ka kryer mandatin e vet si avokat i popullit në Kosovë, i cili ka qenë një mandat i vlerësuar me notat më të larta nga agjencitë ndërkombëtare dhe kombëtare që vlerësojnë këtë punë. Vjen nga një histori e aktivizmit politik që prej viteve 80 i burgosur politike kështu më radhë. Nuk i paragjykon për të shkuar, i paragjykon që si mund të rinë që të qëndrojnë si mund të thuash tani marksist, domethënë leninist, për një person i cili është votuar me shumicë nga Parlamenti i Kosovës para 4-5 vitesh, është votuar për të qenë avokat i popullit, pastaj ka pasur marrëdhënie si avokat i popullit me të gjitha institucionet perëndimore kështu më radhë. Pra janë etiketime aq të përcipta sa arsyeja pse i thotë këto është për shkak se në vitet e 80-ta, për shkak të lidhjeve të asaj kohe të Shqipërisë me një ideologji të caktuar, organizatat e rezistencës në Kosovë, të cilat sigurisht ta shihnin Shqipërinë se shtetin nën, e merrin një lloj edhe ato një lloj etiketimi të kohës, i cili ka qenë pa ne thellim filozofik në të. Pastaj thotë dega e Tiranës anarkist, kjo është prap asnjë anarkist nuk është antar i Vetëvendosjes në Tiranë. Po s'është, unë nuk jam anarkist, nuk kam qenë kurrë anarkist në jetën time. As Bojkeni nuk është anarkist. As Elvisi nuk është, përkundër, Hysametin Fere është konservator mbi të veta. Elvisi, autorit që lexon, asnjë prej autorëve që lexon Elvisi nuk mund të quhet teorisë janë anarkist, as ato që thot Elvisi, apo që bën jetën e vet. Bojkeni jo, asun kurrë, kështu që këto janë etiketime që për të thënë dikujt anarkist duhet bazohesh që shiko ti ke shkruar një herë këtë, ke thënë ke bërë këtë. Po kështu janë etiketa që është vështirë dhe ti përgënjeshtrosh se nuk bazohen kërkund. Megjithatë, ju ndana oligarkët, qëndrimi i oligarkëve me Shpend Ahmetin se e ka thënë zoti Buzhala këtë që Shpend Ahmeti kishte më po marr thelbin e kësaj që thot zoti Buzhala që po ja mashkaloj etiketimet, ky po thotë që heterogjenitet i madh edhe ky heterogenitet prodhoi ndarjen. Unë mendoj që heterogeniteti është reflektimi edhe i bazës të Vetëvendosjes, i votuesit edhe i popullit. Vetëvendosja përfaqëson disa ide të caktuara. Nuk është parti dogmatike, nuk është një parti Vetëvendosja e ideologjive të ngurta. Dhe nuk ka më të tilla, nuk ka të tilla më
as në Europë më, është kot të kërkosh një gjë të tillë. Vetëvendosja është një parti e qendrës majtë, socialdemokrate dhe nacionaliste. Si e tillë, aty ka vend edhe për njerëz që janë pak më djathta se ky pozicion, edhe për njerëz që janë pak më majtas. Janë brenda kësaj qendre të përbashkët. Ne kemi për shembull antar shumë të nderuar profesorin Besnik Bislimi, i cili është ekonomist liberal. Në bindjet e tij që ai ja përcjell dhe studentëve vet si profesor ekonomist, ai përcjell një teori ekonomike e cila politikisht mund të konsiderohet e qendrës djathtë. Megjithatë ai është pjesë e vetëvendosjes, me bindje të plot dhe kontribon. Mosmarrja e qeverisë, mosmarrja e pushtetit bëri që gjithë kjo masë heterogjene të plasaritej siç thot Buzhala. Unë mendoj ndryshe. Unë mendoj që arsyet pse disa dalin janë arsyet të ambicjes personale. Dhe këto, edhe ata që po dalin, nëse i shohim, aty ke njerëz që më përpara janë konsideruar leninistë, ku diun kanë shkruar në rreth budalliqe të ndryshme. Janë njerëz që konsiderohen të djathtë, janë njerëz, aty kanë nga të gjitha llojet. Pra ti s'mund të thuash që këta po dalin se vetëvendosja u bë më e majtë apo më e djathtë, kur aty kanë nga gjithë spektri te këta që po dalin. Pse po dalin, unë mendoj që është një arsye te dikush qetëmbetje personale, te dikush është mos mbritje e ambicjes, te dikush është një ide e mbylljes të perspektivës vetë personale brenda lëvizjes, sepse edhe kjo ka ndodhur. Pra arsyet pse ndodhi kjo çarje në lëvizje, që ka ndodhur kryesisht në majat e lëvizjes, pra të grupi parlamentar, kanë qenë disa debate që janë bërë, dhe që kanë nisur para një viti e gjysmë. Unë pajtohem me zotin Buzhala kur thotë që ky është akti i fundit i një drame. Ajo është pak a shumë u zhvillua më shumë si melodram se sa si dram, e cila dram ka filluar pas mos pranimit të kritikës. Ka nisur një kritikë e cila ka qenë prej transparencës vendimarrje, mënyrës si merren vendimet e kështu me radhë, ajo nuk është pranuar. Se po hyni në detaje dhe ndoshta shikuesi nuk e kupton mirë. E ka të kurrur vetëvendosjen kjo çarje, kjo ndarje? Unë mendoj se elektoralisht jo. Elektoralisht jo, megjithatë kjo duhet parë, unë nuk jam për të profetizuar, duhet parë, unë mendoj që zgjedhjet janë gjithmonë edhe rezultat i aktualitetit politik, varet si shkon në zgjedhje. Mendoj që kurdo që t'janë zgjedhjet, ne duhet marrim masat dhe të punojmë dhe të shohim, po me sa shohim tani për tani nga matjet e opinionit, nuk ka ndonjë lëvizje drastike të elektoratit që të themi që është të kurrur vetëvendosja. Sigurisht është zhgënjim, edhe është keq, se pse? Sepse këto figura janë figura ku vetëvendosja është investuar më përpara. Pra është një punë, një mund i shkuar dëm. Një pjesë e këtyre figurave vetëvendosja i ka bërë të pranueshme për publikun se nuk janë pranuar as në emisione televizive më përpara. I ka mësuar prej si të flas për publikun, e çfarë argumentesh, po nuk ka rëndësi emrat, janë figura që ne kemi luftuar për të shuar në emisione, nuk i ka pranuar media më përpara. E tani këta po dalin po thonë vetëvendosja nuk na ka ndihmuar, nuk na ka përkrahur. Kjo është absurde. 32 deputet keni, të paktën 32 deputet patët në Kuvendin e Kosovës, grupi më i madh parlamentar. 9 janë larguar? Po, mbetemi me 23. Pritet të ketë largime të tjera? Edhe këta 9 nuk janë larguar zyrtarisht. Sot nëpër media qarkullojnë lajme që po kërkojnë krijimin e një grupi parlamentar. Nëse krijojnë dhe nëse mbetemi me 23, do të mbetemi prapë grupi më i madh parlamentar, po do ta ndajmë vendin e parë me LDK dhe PDK që kanë po aq. Prisni të ketë rrjedhje të tjera? Shikon, neve nuk kemi pritur as që të ndodhin këto rrjedhje dhe nuk presim që të ketë të tjera, po ne nuk e ndalim as kënd mezor dhe do të përpiqemi që të jemi sa më të hapur dhe bashkëpunues, mirë po me zor nuk mund të ndalim as kënd fund. Dakor. Se cili bën llogaritë vetë dhe sheh si i shkon më mirë. Do të flasim më njëherë pas hapësirës publicitare për aktualitetin politik, si do të operojë vetëvendosja tani që është me 9 deputet më pak. Ka një letër të hapur sot Albin Kurti për Ramush Haradinajn, nga disa është parë sikur ka zbutur pak tonet Albini, meqense po i tkurret partia dhe duket sikur do një lloj ure apo një lloj kompromisi me qeverinë, gjithsesi për gjitha këto më njëherë pas hapësirës publicitare. Them studioja me Arber Zaimi. Arber, do të flasim për qëndrimin tuaj kryesisht për çështjen e ratifikimit marrëveshjes së demarkacionit me Malin. Ka patur një mbledhje Lëvizja Vetëvendosje ditën e sotme, ka dalë me një qëndrim të caktuar. Ndjekim materialin, rikthehemi në studio. Në një tryezë të mbajtur këtë të premte, e cila kishte në fokus vijën e demarkacionit mes Kosovës dhe Malit të Zi, Lëvizja Vetëvendosje ka dalë me qëndrimin se së pari duhet bërë korrigjimi i kufirit dhe më pas ratifikimi i saj në kuvend. Kryetari i grupit parlamentar Glauk Konjufca ka deklaruar se nëse ratifikimi bëhet i pari, korrigjimet më pas janë të pamundura. Nëse arrim në përfundimin se ka gabime,
Kur edhe presidenti ka thënë se mund të ketë, atëherë verifikimi i gabimeve duhet i paraprirë ratifikimit, ka deklaruar konjuftësa. Nëse ndodh e kundërta, ka vjuar ai, atëherë shanset për korrigjim kthehen në zero. Nëse një version i gabuar i demarkacionit hidhet poshtë me shumicë votash në kuvend, atëherë kemi një akt sovran që nuk përbën asnjë rrezik. Por nëse ratifikohet një version i gabuar dhe më pas ka përpjekje për të bërë ndryshime, atëherë pala e dëmtuar ka gjasa ta cilësoj këtë si një agresion territorial që mund të çojë në tensione dhe prishje të marrëdhënieve politike e diplomatike, ka thënë konjuftësa. Në të njëjtat linja, kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti ka deklaruar se mbi çështjen e demarkacionit ka patur së fundmi dy zhvillime: gatishmëria e Malit të Zi për të negociuar dhe gatishmëria e presidentit Thaçi për të pranuar gabimin. Ndaj nuk duhet gabuar me hapat. Së pari duhet të bëhet korrigjimi i vijës kufitare dhe më pas ratifikimi, ka thënë Kurti. Ndërkohë, sipas mediave kosovare, Kuvendi i Kosovës ende nuk ka arritur të sigurojë votat e nevojshme për ratifikimin e marrëveshjes. Pra jemi në situatën që nuk i ka votat e nevojshme Kuvendi i Kosovës për të kaluar ratifikimin, ndërkohë ditën e sotme kësaj mbledhje ka paraprirë një letër e hapur Albin Kurtit për Ramush Haradinajn. Nga shumë skeptik, të cilët ose nga shumë njerëz cilët janë mësuar me Albinin me qëndrime të forta, duket sikur po krijohet një zbutje e marrëdhënieve për çështjen e ratifikimit. Shiko, Albini kur nuk ka pasur qëndrime iracionale. Albini ka mbajtur gjithmonë qëndrime racionale. Unë duhet të shpjegoj edhe këtë që po them, edhe qëndrime për demarkacionin. Ne kemi pasur kohët e fundit rastin e zotrinjve që kanë dalë nga vetëvendosja, cilët para pak muajsh në rastin e vendosjes së Simit Kosovës kanë ndendur ulur dhe janë sharë nga gjithë opinioni publik dhe janë mbrojtur nga vetëvendosja, cilët i pam teksa kanë ndryshuar 180 gradë qëndrime dhe u ngritën ndaj Himit Kosovës. Kjo është të ndryshoj qëndrim. Kjo që po thot Albin Kurti po thot ne nuk votojmë për këtë demarkacion, mirë po kërkon nga zoti Haradinaj bashkëpunim që me qenë se demarkacioni është njëri nga kushtet për liberalizimin, dhe liberalizimi është një drejtë që i duhet popullit Kosovës, atëherë zoti Kurti po thot i kemi dy kushte, le të fillojmë të punojmë me të dyja, dhe nuk ka nevojë ta miratojmë njërin tani dhe tjetrin pas 2 vjetësh, po t'i japim kohë vetes, që ndërkohë kushti i dytë është lufta kundër korrupsionit, ndërkohë që fillojmë të luftojmë korrupsionin, t'i japim kohë vetes që të përgatisim një marrëveshje të mirë dhe të drejtë me Malin e Zi. Jo, madje e kritikon idenë e korrigjimit, sepse ajo që paraqitet në kuvend nga koalicioni qeverisës është ideja e nënshkrimit të marrëveshjes, pastaj e korrigjimit. Zoti Kurti e kritikon këtë ide sepse thotë, nëse marrëveshja ratifikohet, vetë hapja e procedurave të korrigjimit nënkupton një marrëveshje tjetër, ku do t'japësh diçka, do të marrësh diçka, hyn në një pazar të ri. Zoti Kurti thotë, meqense Mali i Zi po dëshmon që ka konstruktivitet në këtë punë, atëherë le të japim kohë vetes, le të mos udhëhiqemi nga urgjenca, edhe ashtu nuk liberalizohen vizat nëse bëjmë demarkacionin menjëherë. Demarkacioni nuk na pengon që të luftojmë korrupsionin, pra nëse duam të japim vetes kohë që të luftojmë korrupsionin, atëherë le të japim kohë edhe për demarkacionin dhe le të bëjmë të dyja bashkë. Pra asnjë ditë më vonë nuk ka nevojë të bëhet demarkacioni. Pra nuk ka zbutje të qëndrimit Albin Kurtit, përveç faktit që ai po tregohet më për zotin Haradinaj që të kemi një zgjidhje, një konstruktivitet konkret. Pra vetëvendosja është tashmë subjekti që ka marrë më shumë vota prej qytetarëve, pavarësisht ikin apo nuk ikin deputetët. Vetëvendosja duhet të tregojë opsionin e vet qeverisës, sepse është forca që ka marrë besimin e qytetarëve dhe opsioni i qeverisës është ky. Edhe pse nuk janë qeveri, ti i tregon qeverisë se nga është rruga që duhet ndjekur sipas teje. Nuk ka zbutje këtu apo ndryshim qëndrimi. Parlamenti i Kosovës është në një situatë ku për çdo vendimarrje duhet të fillojë një punë shumë e madhe për bashkimin dhe përbërjen e votave. Ka alianca kaq fragjile, ekuilibra të cilat ikin, aq më tepër tani që edhe juve nga 32 në 23 mund bëni dhe më pak, ata të 9 që kanë ikur apo ata që mund të jenë dhe më shumë nesër, nuk dihet momentet saktuara se votën do ta kenë unike apo do fillojnë me një grup tjetër. Si do shkojë kjo histori, si është apo do të ketë zgjedhje parakoshme? Ne mund të bëhemi dhe më pak, po mund të bëhemi dhe më shumë, sepse nuk lëvizin deputetët vetëm prej vetëvendosjes. Dakor. Megjithatë, çfarë duhet të them unë, se kjo edhe nuk ka rëndësi shumë, sigurisht që unë mendoj që rezultati i cili tregon mbështetjen popullore është ai i zgjedhjeve, jo ky i pazareve. Megjithatë, unë mendoj që qeveria është e dobët, nuk i ka votat,
është të detyruar të, më thonjza, të blej vota. Blerja e votave ka kosto për qytetarin e Kosovës, ka përfitim për atë që e shet votën, po ka kosto për qytetarin. Ne jemi kundër blerjes votave, neve si forcë opozitare, edhe tani edhe më përpara, gjithmonë kemi dhënë votën tonë për çdo iniciativë qeverisëse që neve na është dukur pozitive, dhe do të vazhdojmë ta bëjmë. Por do ketë situata caktuare që cila do forcë mund të bllokojë. Një qeverisje e tillë, e cila është kaq le të themi e ngushtë dhe nuk e ka shumicën e nevojshme për të qenë e lirshme. Unë mendoj që është një qeverisje e bërë vetëm për një arsye, që të kaloj marrëveshjet e dëmshme të demarkacionit të Zajednicës. Dhe pastaj kjo qeverisje rrëzohet, zotin Ramush Haradinaj edhe një herë e braktisë PDK-ja, siç e ka braktisur edhe më përpara, dhe shkojnë në marrëveshjet e mëparshme siç i kanë pasur me atë që quhet sot opozitë konstruktive. Kjo është analiza ime. Megjithatë, neve ja bëjmë gjithmonë ftesën edhe zotit Haradinaj, edhe partive tjera, që këto projekte të dëmshme të ndalen. Pra, ne bëjmë ftesë që ata të bashkëpunojnë me ne për të ndalur këto projekte, dhe ne i premtojmë bashkëpunim me ta për çdo projekt pozitiv për Kosovën. Nëse shkojmë në zgjedhje, gjë për cilën ne jemi të interesuar si forcë politike, do të ishte më mirë sepse edhe një herë do të ndaleshin këto diskutimet ku qëndron mbështetja popullore, ku nuk qëndron, doli ky, erdhi ai etj. Këto janë diskutime për mendimin tim që të qetë për të rihyrë edhe po të ketë zgjedhje nesër. Sa më shpejt që domethënë të sqarohen këto diskutime, për ne nuk është as pak e dëmshme. Sepse mendoj që edhe pse sigurisht edhe zgjedhjet në vetvete janë një kosto për Kosovën, po nga ana tjetër qeverisje të tilla që duhet të korruptojnë opozitën për të marrë vendime, janë qeverisje për mendimin tim të dëmshme që kanë po ashtu kosto për popullin e Kosovës. Se siç thash, çdo blerje e votës kushton për popullin. A do të shkojnë vota për demarkacionin, unë këtë nuk e di, mirë po unë shpresoj që edhe këta që po dalin, t'i qëndrojmë fjalës tyre, sepse fakti që po dalin nuk do të thotë që tani do të ndryshojnë gjithçka ata. Unë mendoj që duhet t'i qëndrojnë fjalëve me të cilat ja kanë kërkuar votën qytetarëve. Shpresoni që vota do të jetë për Zajednicën dhe për demarkacionin pavarësisht se si janë më me ju, por do t'ju qëndrojnë? Mendoj që duhet, ish dash nga ana e një morali politik që ata pretendojnë që e kanë edhe ata, atëherë ish dash që t'i qëndrojnë fjalës që e kanë thënë kur kanë kërkuar votën. E kuptoj. Për ndryshe, atëherë le ta lënë mandatin nëse duan të bëjnë diçka krejt ndryshe nga ajo për cilën kanë kërkuar votën. Përpara se të kaloj te materiali i radhës dhe të mbyll bisedën me ju, do doja një opinion të shkurtër për vendimin për Fatmir Limaj në shpallur i pafajshëm ndaj akuzës për krime lufte. Një koment keni për këtë? Po është hera e disat që zoti Limaj shpallet i pafajshëm, kur shpallesh ka shumë herë i pafajshëm, gjithmonë mbeten tani aty hije. Megjithatë neve si subjekt politik jemi kundër trajtimit të rasteve të krimeve të luftës në këtë mënyrë siç janë trajtuar edhe me zotin Limajn, edhe me zotrin tjerë ish luftar të ushtrisë kombëtare të Kosovës. Ne jemi më shumë që të shqyrtohen edhe të jepet rëndësi rasteve të dyshimeve për korrupsion. Mendojmë që shumë shpesh gjyqet në një drejtësi të kapur, siç është ajo që dëshmojmë ne në Kosovë, janë gjyqet të cilat shërbejnë për të shantazhuar politikanë të caktuar që të votojnë kështu apo ashtu. Mendojmë që kjo nuk ofron tani perceptim të mirë të drejtësisë për publikun. Megjithatë, në rastin e zotit Limaj, sigurisht shumë mirë që është i pafajshëm, edhe jemi të lumtur që nuk është i fajshëm për krime lufte, por ftesa jonë mbetet që zoti Limaj po ashtu të heqë dorë nga ideja e shtyrjes përpara të marrëveshjes pa drejt demarkacionit, për cilin edhe ai dikur para se të ngriheshin disa gjyqe, mbante qëndrimin që nuk do të kalojë ky demarkacion. Pastaj ndroi qëndrim dhe u shpalli pafajshëm, kjo mund të duket disi e dyshim nga një sy prej spektatorit. E qartë. Unë ju falenderoj për gjithë opinionet që ndat në studion ton Arber Zaimi.